14 shtatori mbetet në fuqi si datë për fillimin e vitit të ri shkollor në Shqipëri, por nuk përjashtohet mundësia e rishikimit në varësi të numrave të infektuarve me COVID-19 që do të ketë vend në vijimsi. Në shtator mësimi do filloj, ashtu si që është planifikuar, por nuk do jetë më njëjtë sikur se çka qeni zhvilluar deri para se të filloj pandemia. Ne po zhvillojmë tani dhe po I thellojmë politikat e asaj që quhet mësimi I përzier, blended learning, ku një pjesë mësimit gjithsesi do të zhvillohet në shkollë dhe nga që e pilotuam kthimin e maturantëve në shkollë, dim edhe se si zhvillohet kjo pjesa e mbajtjes së distancave, ruajtjes së shëndetit të nxënësve mësuesve duke higjenizuar klaset e tjerë. Por një pjesë mësimit do vijoj të mbetet online dhe do zhvillohet edhe në kanalin rrëtësh shkolla. Pra, do bëhet një kombinim ku pjesë që duhet të mos dëshmërisht të kryjë në shkollë do bëhet në shkollë dhe pjesët e tjera pasaj do bëhet një kombinim, një pjesë do bëhet nga shtëpia, një pjesë në shkollë. Ministra sqaroi edhe protestat e maturantëve, të cilat sipas saj kanë qenë të nxitura politikisht, pasi sidomos niveli provimit të gjuhëtërsisë ishte shumë I lartë. Ajo shtoi se kush ka publikuar tezat për para provimit do të ndëshkohet. Ashtu siç I kemi premtuar maturantëve, ashtu dhe doli provimi si vjet ka qenë më I lehtë se sa viteve të tjera. Ishte një kërkesë specifike që I kemi bërë qendrës së shërbimeve arsimore, që nxënësit të cilët kanë përjetuar tërmetin të pandeminë, kur të ballafaqohen me testet e maturës, të mos kenë atë stresin e një testi të zakonshëm. Rezultatet paraprake që tashmë kanë dalë për të gjitha lëndët, tregojnë që testi ka qenë me të vërtet I një lehtësie më të madhe, sepse ka shumë nxënës që kanë marrë nota shumë të mira dhe kalushmëria ka qenë më e madhe se sa çfarë do viti tjetër. Regjistrimi në universitetet do të nisë në fund korrikut dhe të tre raunde do të aplikohen në Elbenia. Ministre e Arsimit Shahini njoftoi pezullimin e rritjes së notës mesatare për pranimet në disa degë të universitetit, ndërsa është hequr kjo notë mesatare për artet dhe sportet. Ndërkohë për polemikat e datës së zgjedhjeve në universitetet që u përzgjoll 30 korriku ajo sqaroi. Ne I shqyrtum të gjitha datat e mundshme, duke marrë parasysh numrin e madh të infektimeve me koronavirusin e ri, vjeshta po duket e paqartë, mos themi asgjë për vjeshtën, po duket e paqartë, si shtatori, ashtu dhe tetori, ashtu dhe nëntori. Kështu që u pa e arsyeshme të organizohen tani, sidomos pasi janë liruar edhe linjat e transportit publik dhe të gjithë nxënësit, të gjithë pedagogët që duan të votojnë, që duhet të votojnë, mund të vinë të votojnë me datën 30 korrik. Është pak më e sigurt që gjithçka do shkojë në rregull tani në korrik sesa më vonë në vjeshtë apo në fund të verës. Në përmbyllje të fjalës së saj, ministri I Arsimit deklaroi se brenda dhjetorit do të jenë gati shkollat e dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori 2019.